Opozita në Kosovë tashmë e ka përgatitur skenarin për të parandaluar seancën e kuvendit të Kosovës këtë të premt. Kryetari lëvizjes vetëvendosje Visar Ymeri e quan provokim nga ana e kryesisë së kuvendit vazhdimin e seancave. Në një intervistë për Top Channel, ai tha se normalizimi i punës e institucioneve nënkupton normalizim të asociacionit të komunave me shumicë serbe, dhe kjo sipas tij nuk do të lejohet të ndodhë. Me këto thirrje që po i bë të seancave në këtë rast nga koalicioni i qeverisës, ata po duan që ta provokojnë situatën dhe ta pashkallëzojnë atë. Ne natyrisht që në protestën tonë do të jemi të vendosur dhe do t'i pengojmë ata në realizimin e këtij plani të tyre të normalizimit ose kontrabandimit në një normalitetin institucione, në një situatë kur Kosova si republikë, si shtetë, e domosdoshmërisht edhe si institucione, është në gjendje të jashtëzakonshme. A do të ketë sërish gaz lëcjellës? Po, ne do t'i përdorim mjetet që i kemi në dispozicion brenda salës së kuvendit në mënyrë që ta parandalojmë normalizimin e kuvendit. Duke folur një ditë pas takimit me presidentin Yahya Aga, nga ku opozita doli e zhgënjur, Ymeri kritikoi të parën e shtetit për pozicion jo neutral ndaj problemeve të ngritura. Pra, kur presidenti refuzon që të ndërmarrë hapa në drejtim të tërheqjes së Kosovës nga marrëveshjet, po në anën tjetër do që të kërkojnë nga subjektet opozitare të heqin dorë nga pozicionet e tyre, mendoj që kjo e bën presidentin jo kredibile dhe të anshme në këtë situatë të krijuar. Të mos harojmë se kundër këtyre marrëveshjeve deri sot janë deklaruar edhe 200.000 ose mbi 200.000 qytetarë. Sa i përket peticionit të nënshkruar, por edhe iniciimit të ligjit për referendum, një ide kjo që po qarkullon së fundi, kreu i vetëvendosjes thot se i takon qeverisë të gjejë vetë mënyrat për të dalë nga këto marrëveshje, duke përmendur si mundësi referendumin qytetar. Kur ta përfundoj peticionin, natyrisht atë do ta dorëzojmë në të gjitha organet dhe institucionet relevante për këtë çështje, përfshirë edhe në institucione jashtë Republikës së Kosovës, sepse me këtë do të dëshmojmë natyrisht që një pjesë e konsiderueshme e qytetarëve të Republikës janë kundër këtyre marrëveshjeve. Për sa i përket referendumit, kjo ide është përfolur disa herë, po natyrisht që është përgjegjësi e qeverisë së Republikës, si ekzekutivi i vendit, po veçanërisht si akteri kryesor dhe i vetëm që ka marrë vendim për të nënshkruar një marrëveshje të tillë, ti propozoj gjej modalitetet e tërheqjes nga ajo. Referendumi do të ishte njëra prej tyre. Arta Berisha, Top Channel, Prishtinë.